Avokati i popullit i ka kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë që të rrisë numrin e testimeve të popullsisë në kuadrin e pandemisë globale të COVID-19. Institucioni Avokati të popullit i ka rekomanduar Ministrisë që të marrë masa të menjëhershme për gjetjen e mundësive për shtrirjen masive dhe kryerjen e testeve të qytetarëve për COVID-19, duke e ju referuar nenit të kushtetutës së vendit i cili sankcionon se shtetasit gëzojnë në mënyrë të barabartë të drejtën për kujdes shëndetësor nga shteti, si dhe ligjeve për shëndetin publik. Sipas rekomandimit, masat duhet të jenë në përputhje me modelin e ofrimit të shërbimit shëndetësor në vend, për çdo shërbim mjekësor duke zbatuar udhëzimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Avokati i popullit gjithashtu kërkoi informim dhe transparencë më të mirë në lidhje me sasitë e tamponeve testues dhe kapacitetin për të testuar, si dhe garantimin e të drejtës për testim të çdo qytetari shqiptar.